Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Do ngeleni pa fjalë kur të mësoni që farin do trupit nëse ani shalqin gjdo dit gjatë verës. I pasur me vitamina, minerale dhe ushqyves, shalqinje është ndër frutat që nuk duhet të neglizhohet gjatë sezonit verës. Frutin në fjallë është jasë zakonisht hidratues dhejë në 92% për në banuaj, duke u bërë edhe një ullët në yndyrë. Ngrënja e shalqinje në bazë ditore mund të ndihmoj të përmirësoni shëndetin kardiovaskular, si dhe të mbroni shëndetin e syve. Dhe që kësaj, këj frut rekomandojt edhe atyre që ka në probleme me balafacimin e griprave të shpejt, me që kontribone edhe në përforcimin e sistemit imunitar. Si do që tjetë, Ndicë një listë në plot të arsueve përse shalqini duhet jetë prezent në tavolinën në tuaj për gjatë verës. Mbanin dyren lartë. Shalqini është jazdakonisht i ullet në kalori dhe mund të konsumohet nëse sesiononin në humbjen e peshes. Njësasje e voglë e shalqinit përmban vetëm rreth 80 kalori. Kontrodhon shtypjen e gjakut. Kaliumi, magnezi dhe aminoacidet që janë të pranishme të shalqini punojnë për të ruajtur shëndetin e enve të gjakut dhe për të siguruar një rjedhje të qedë të tyre. Për shëndetin e syve, shalqini është një burimi madhi vitaminës A që ndihmonë në prodhimin e pigmenteve të retinës së syrit e cila mbron dhe gjernerimi makular me moshën. Pra ndaj më shmuroni që t'i shtoni ato pa tjetër në tjetën tuaj shëndetsore. Frutin në fjallë është jazakonisht hidratuesë me rreth 92% përmbajtje e ujit duke u bërë ulët në yndyr, është mjaft i vlefshëm për imunitetin tuaj. Ngrënia e shërbimit në bazë ditore mund t'ju ndihmojë në përmirësimin e shëndetit kardiovaskular, si dhe në mbrojtjen e shikimit. Veç kësaj, ky frut rekomandohet për ata që kanë probleme të shpeshta me trupin e tyre për shkak të imunitetit të dobët që mund të kenë krijuar. Shalqini është një nga ushqimet që përbashu vitamina, potasium, likopenet të tjera, Përmbajtja e lartë e ujit në shalqinë ndihmon në uljen e niveleve të sheqerit në gjak, ai ciliโซhet si një bombë vërtetin vitaminave, potasiumit, likopenit, karotenoideve dhe antioksidantëve. Shalqini është një mik i vërtet i kockave dhe një ushqim me veti të larta antishëmundje, pavarësisht nëse hahet në feta ose i prerë Konsumimi i shalqinit garanton freski dhe gjithashtu është një substancë dhe obishme për trupin, sidomos në zonën e zorve dhe në pjesën e ndyrore. Ky produkt u shimor përmban pak sheqersi dhe është aleat në dietën e shëndetshme, pasi ka përmbajtje të lartë të ujit, çka zvogëlon fuqinë e sheqerit në gjak duke reduktuar atë. Dietologët të shumtë kanë thurur himnin me vetit shëndetësore të shalqinit. Janë të shumë të studimet të publikuar në revistën prestigjose New York Times, për mes të cilave janë në promovuar vetit shëndetësore të shalqinit, si produkt kresor u shimor për të konsumuar në verë. Si pas ditologve, shalqini ju jo vetëm që është i mirë, por bën shumë mirë edhe në shëndetin tonë. Ditologës që arrojnë nëse shalqini është një frut i pasur me vitaminën A, vitaminën C, vitaminën B dhe potasjumë. Por vlera më e madhe ti që ndronë në përmbajtjene niveleve të larta të likopenit, pigmenti që e mëgjurën e kuqet të thellë dhe që studimet të shumë të kanë të reguar mbi efektin mbrojtës të sistemit kardiovaskular, kundër goditjeve në tru dhe për rolin e tim mbrojtës kundër së mundja. Konsumimi i shalqinin dërdo të tjera mund të ullë tensionin të uaj të gjakut dhe një filgjan me shalqin do të përmbaj vetëm 25 kalori. A i lufton problemet e prostatës, ato të aparatit tretës dhe ato të gjirit. Shalqini përmban shumë vitaminë C, likopen, magnez dhe kalju. është një frut që këshillohet të konsumohet edhe nga personat që vuajnë nga hipertensioni dhe problemet që mund të kena ta në veshkat e tyre. Në vënd të konsumoni ushimet të cilat janë të pasur me element të dëmshë për trupin, shalqini është të zgjidhja e duhur. Ajo është i pasur me element vital të cilat ndihmojnë në reduktimin e problemeve të yndyrnave dhe lufton problemet kardiovaskulare. Shalqini, sa mi e mbëltjet, ka nëzhehtësi më të madhe. Aje e freskon trupin dhe trurin, e shuan në etjen e rrit shpejtësin e urinës, e lehtëson kapslokun dhe ndihmon të gjitha ta që vuajnë nga pezmatimi e hemoroideve. Ngrënje e shalqini ndihmon gjithashtu edhe në nëzirjen jashtë të gurve nga fshikza e urinës dhe e veshkave nështë kompresat e njomura me fare të shalqinit mund të ndihmoj në në eliminimin e njollave të djelit. Shalqini shëndrojt shpejt në një mjet për pastrimin e laksativve si sekrecionet të pare që gjendet të tëmthi. A e pastron stomakun, shpërlan fshik zën urinare, pastron shikimin, rritësa si në lëngut shpinal, ndihmo në mardhënje tuaj edhe ndërprenin e ftohtësist. Për të që të plot në dobit e ti, shalqini duhet të konsumohet gjithmo në stinin e vetë, para dhe pas buke, për nuk duhet të konsumohet kur kjer një uri të madhe. Më mirë dhëti ishte ngrënje e shalqinit që ka temperaturën e dhomës, dhe të mos konsumohet shalqinit cili ka temperaturë shumë të ftohtë. Gjithashtu si pas ekspertve, Jennifer McDaniel, ekspertët kanë kryqëzuar gjithashtu edhe disa informacionet të tjera të cila të regojnë nësej. Ajo është një nga elementët vitale për të ruajtur freskinë e trupit, sidomos në temperatura të lagëta, dhe gjithashtu ndihmon edhe në rritjen e energjive trupore. Ndaj mos nguroni që të zgjithni atë në dobi të shëndetit. Shalqini është i pasur me vitaminën C. A keni ditur se në gjdo fete të shalqinit ka rreth 23.2 mg vitaminë në C. Përfitimet e vitaminës C janë të shumëta dhe mund të përfshin Parë ndalimin e deficiencës imunitare së mundjeve kardiovaskulare, ato të syve, rrullat dhe të tjera. Për shkak se shalqeni është i pasur dhe i mbushur me fibra, ashtu edhe me ujë, ai bën çuditëra në sistemin tonë tretës duke na ndihmuar të kemi jashtëtitje më të rregullta dhe pa pengesa. Shalqeni është i pasur me vitaminën A. Shalqeni përmban vitaminën A e cila ndihmon edhe në mbajtjen e shëndetshme të lëkurës dhe të flokëve, mes të tjerave edhe në rritjen e imunitetit. Shalqini ka vërtet pak kalori. Ai është i mbushur me ushqyes të shumtë që na ndihmojnë të jemi më të shëndetshëm duke na mbajtur të hidratuar dhe brenda niveleve të shëndetshme të konsumit ditor të kalorive. Citrulina është aminoacidi i cili organet tona mund ta konvertojnë në arginin. Nivele të rriturat të argininës ka në qënë të lidhura me shëndetin dhe përmirësimin kardiovaskular dhe qarkullimin e përmirësuar të gjakut. Nivele të larta të argininës të shalqini mund të gjenden dhe të regulojnë edhe grumbullimin e të përty ndyres në tru. Arginia nga gjithashtu është e lidhur edhe me funksione më të mira të veshkave, shërimi dhe përmirësimin e plagve. Funksioneve të shëndetit imunitar dhe hormoneve, madje mund të ndihmoj edhe në problemet të tjera dhe cilat mund të risin edhe efikasitetin me trajtimet të ture. Shalqini është një nga frutat më të lëngshëm dhe më të shëndetshëm për organizmi. Ajo është i i pasur me vitamina, minerale dhe me fibra. Përfitimet që njeri u merë nga shalqini janë të mëdhaja. Në këtë video do të mësoni vlerat të mëdha të shalqinin si dhe të siguroheni që të ashtoni atë me patjetër tjetër në truezën tuaj. Mund të apërshini në salatat të ndryshme dhe ushqime jeshile të shëqyruar me djathë si dëshirës. Shalqeni është i pasur me aminoacide të cilat ulin tensionin e gjakut. Shëndeti i zemrës për dhe antioksidantët të cilat ulin rezikun ataku në zemrë. Shalqeni përban pigmentën naturale që luftojnë inflamacionin në gjymëtyrë. Disa studimet dhe të cilave ju jemi referuar theksojnë se konsumimi shalqinit i nëzit njerëzit që të kejë më pak probleme me gjymëtyrët e tyre pasi mund të reduktoj probleme si që ato të reumatismës dhe artritit. Ngjyra e kuqe e shalqenit ja trubohet likopeni, një antioksidan që ulë rreziku në radikaleve të lira ose diabetit. Shalqeni përmban më shumë likopen se sa domatet, më shumë se çdo perim tjetër. Ngrënia e shalqenit e shërben si një mburojë për lëkurën. Antioksidanti likopeni ndihmon organizmin që të ndaje edhe djegët nga dielli. Një racion i plotë me shalqin plotëson 30% të nevojës ditore për vitaminën A e cila është elbësore kështu për shëndetin e syve. Si pas të dhonave, 92% e përmbajtjes në shalqinit është uj, ndaj i ky frut është i dal në hidratimin e organizmit. Mungesa e lëngjeve të uj në organizm e drobit atër, dhe zidhja më e mirë në të rastë është konsumimi në shalqinit në djetën të uaj ushqimore. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mosë zvëndësojnë në këshilan nga mjeku juaj, ju ose ofruesi i kujdesit të uaj shëndetsor dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake, prake, primet, ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të, të.